Ne nuk e vëmë në dyshim që duam ta marrim Eurobondin. Ju thash që do ta quaj e fat që nuk jemi në atë fazë që për shembull nuk kemi paratë mjaftueshme për të shlyer, se ç'po bëhet me këtë Eurobond? Po merret për të shlyer Eurobondin që maturohet në nëntor. Pra, nuk është që po marrim po shtojmë kuan. Thjesht vetëm po marrim Eurobondin për të zëvendësuar Eurobondin që maturohet. Tani ne i kemi paratë, ju thash, për të shlyer këtë Eurobondin. Kështu që ne e kemi luksin që nëse kushtet nuk janë ato optimalet që ne gjykojmë, të mos e marrim dhe pastaj kuptohet që do të shohim mundësi të tjera, tregun e brendshëm dhe alternativa të tjera. Por sot për sot, deri më sot që flasim, ne po punojmë intensivisht për të marrë Eurobondin. Ne nuk po e diskutojmë që të mos e marrim. Ndryshe, çdo të nisesha nesër për të bërë turin nëpër kancelaritë kryesore të Europës, në Londër, Frankfurt, Gjenevë, Vjenë, për të takuar investitorët potencialë.